Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, sot në emisionin ton Univers kemi dy figura universale. Një figurë universale që ndoshta e njihni, po duhet ta njihni, është Donald Suxho, ish kapiteni i ekipit të Shtetet e Bashkuara të voleybollit, një lojtar voleybolli i cili ka tundur rrjetat e voleybollit në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara, edhe kemi edhe mikun e Donaldit, Josif Stavren, nga minoriteti Maqedonas në Shqipëri, i cili prej shumë kohësh këtu në Shtetet e Bashkuara ka kompaninë e tij IMAC, Import, Export. Po pse janë bërë bashkë këta të dy, do thoni ju? Kush i ka bërë bashkë? Tua them sekretin? Po. Bashk i ka bërë birra Korça. Ajo që ju të gjithë doni ta pini, ajo që ju të gjithë doni ta shijoni në këto ditët e nxehta që s'po merren vesh Michiganit, një ditë e nxehtë, dy ditë ftohta, po birra është gjithmonë e ftohtë. Dhe këta miq të dy së bashku janë sot këtu për të nisur një nismë të re. Unë po thoja që ujin e Moravës që del në përmjet birrës Korça ta sjellin këtu në fushat e Amerikës edhe këtu në Michigan, mirë se erdhët. Është kënaqësi që shqiptarët të përpiqen që produktet shqiptare t'i sjellin në Shtetet e Bashkuara, që ne të kemi në tavolinat tona produktet që ne jemi rritur. Ja njohim erën, se po themi tamam birrës, ja njohim shijen. Ju po nisni një biznes të ri, me sa duket edhe nga biseda paraprake, biznesi ka marrë udhë. Pra, ju keni sjell edhe këtu në Michigan furnizimet e para me birra Korça. Donald, me ty së pari, pse u lidhet ti me birrën përveç emrit Korça? Ka një lidhje tjetër? E ke pirë shumë birra apo si? 100% e kupton, sporti me birrën janë shok të ngushtë, apo jo? Se më shumë sport, më shumë birra. Jo, shakabe, uji i Moravës na ka mbajtur gjallë në Korçë, kupton? Po kjo është një histori, një pasion fantastike që i vogël kur jam rritur në Korçë në kohën e komunizmit. Babi tim, Petrika Suxho, dhe familja tonë, me mamin, me vllajin, kanë qenë sportistë në Korçë, dhe unë mbaj mend që një fëmijë i vogël kur babi bante ndeshjet në pallati i sportit, dhe gjithë tifozët, gjithë shokët, gjithë familja shkonin nga pallati i sportit në Korçë, më kam ngadal, dhe shkonin në birra Korça, në Panda që ishim atëherë. Dhe unë si djalë i vogël gjithmonë jam rritur me ato eksperjenca, me sportin, me tifozët, dhe pastaj me shoqërinë dhe më 2 mëngjesi duke ngrënë birra, duke ëngër kërnacka me qep, edhe birra Korça. Dhe ajo mendim, apo jo, ha? Do me thënë, ajo mendim, ajo eksperiencë, me ato shoqëri, më ka ngelur fiksim, dhe gjatë dytë, si fëmijë i vogël që jam rritur në Korçë, në ushtria vinim çdo mëngjes me vrap, me vllajën, me shoqërinë, bënim vrap edhe deri në Moravë dhe ktheheshim. Dhe më thënë, ajo birra Korça për neve ka qenë një si fiksim, një si qendër që na ka mbledhur të gjithë bashkë, dhe në fund pastaj Zoti na solli shumë njerëz dhe partnerë. Po kjo ka lindur ajo si ide, si dëshirë, si ëndër për mua që i vogël, e kupton? Dhe pastaj kam ardhur në Amerikë. Amerika është land of opportunity, që thonë, apo jo? Këtu bëhet çdo ëndër bën realitet, po të duash. Ta provojmë edhe një herë me birrë. Okej, tani ta pyesim Josifin. Mirë, ti më kujton historitë e rinisë tënde të Josif, çfarë ju të roqi? Ju keni disa kohë në Amerikë që po merreni me importin e produkteve të alkoolit, verë dhe birë nga Shqipëria. Pse birra Korça? Në përgjithësi, faleminderit për ftesën, edhe faleminderit që na jepni mundësi të jemi në këtë televizion. Pse birra Korça? Që kur e kemi krijuar kompaninë e import-eksportit, dëshira, jo dhe vetëm dëshira, po qëllimi ynë ishte që ti prezantonim produktet cilësore në këtë treg shumë madhor. Edhe birra Korça, sipas mendimit tim, është një nga birrat më të mira në rajon atje, po besoj që mund të ketë shumë hapësirë edhe në këtë treg shumë të madh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po me një punë shumë madhore do të dali. Atëherë, si e keni organizuar distribucionin? Si
merren në birrat. Ju dhe Donaldi. Donaldi e kishte dëshirë edhe me besën edhe me idën flisnin, po unë si përfaqësues i kompanisë Import-Export, AG Mac Import-Export, kam një çik më shumë eksperiencë edhe ullëm, diskutuam shumë gjatë edhe i vun gjitha bazat ligjore në çfarë mënyre do të punohet, si do shkoj edhe si do fillojmë, si do kapim edhe nga kompania kryesore është AG Mac që ka qendrën në Columbus, Ohio, por neve nga këtu shpërndajmë në shumë shtete të Amerikës, që kompania jonë already ka bashkëpunime dhe ka të gjitha të drejtat edhe licencat e duhura për të shitur këto produkte në këto shtete. Është interesant, Shtetet e Bashkuara kanë kaluar atë periudhën e prohibicionizmit dhe unë po lexoja një lajm para disa ditësh, lajmi drejtohej indirekt edhe shqiptarëve se në disa shtete ndalohet të pjekësh raki. Nuk rrim dot pa të. Prandaj e përmenda këtë për humor, por dhe për faktin që shtetet të ndryshme kanë legjislacion të ndryshëm për pijet alkolike. Na sqaroni disi këtë. Po, se në fillim do të kesh licencë për të importuar produktin, duhet regjistruar me TTB, Tobacco and Trade Bureau, edhe ta marrësh kolla Public Registry me FDA, Food and Drug Administration, mbasi i regjistron atë importuesi që importon produktin duhet të ketë licenca, si që thonë këtu, outside of the state, supplier or non-resident licenses, për çdo shtet. Edhe AG Mac, kompania ime, i ka këto Paka shumë. Jo paka shumë, se neve punojmë sjellin produkte të tjera nga rajoni, edhe i ka këto edhe për neve ishte shumë më e thjeshtë kur ja shpjeguam Donaldit këto, i thashun kjo bëhet, shumë e thjeshtë që nuk besonte. Nuk besonte. Është edhe paqë po bëj këtë biznes, unë kam qenë sportist, kam bërë gjëra të tjera dhe Po mirë, sporti ka njerë është biri i guximit dhe hillesh. Ajo që ka gjë më e bukur, kupton, sepse sporti që ka mësuar unë, më thënë çdo njeri nuk bëhet successful që thonë vet. E kupton, unë di ç'di, e kupton, po kur jam bashkuar me Josifin dhe me partnerët dhe me Ida, sidomos voleybolli është sport ekipi. Ekipi dhe për shembull jam fjalosur me Josefin, me Ida Veliun dhe Besa Sharon që jemi takuar në Naples në një festival shqiptar, siç vjen jeta. Edhe Besën e njini unë kam interesuar disa herë. 100%, ajo është partnera tonë. Edhe mi keshën shojone. Edhe Besa na ka sjellë, e kupton, Josefin dhe Idën që janë partnerë dhe Josefi u ulëm aty, Jeffi, dhe ulëm e tha, ja si bëhet kjo biznes tam. Dhe na i shpjegovi pikë për pikë se ka shumë eksperiencë, është shumë efficient dhe ka shumë shoqëri në tërë Amerikën dhe për mua është një, jo vetëm jandër, po sot jemi këtu në Michigan, kemi takime me shumë njerëz, dhe unë kam shumë dëshirë, kupton, dhe si partner që jemi, të ndihmoj kompaninë tonë, të shesim më shumë bira dhe të takojmë më shumë shqiptarë. Tani, çdo biznes i ri hedh hapet e para. Në fillim ka dhe vështirësi. Tashti një nga vështirësitë do të jetë zinxhiri i furnizimit. Po, Josif, si e keni planifikuar, si po vepron, ju thatë që keni filluar shpërndarje? Zinxhiri i furnizimit për momentin nuk është problematik fare, se kompania është ekzistuese që ka importuar bira Korçën, edhe partnerët i ka në të gjitha shtetet që importojmë, që neve punojmë dhe ata bëjnë urdhrin, edhe e marrin delivery, ose vinë ata, ose neve i dërgojmë me traqet tona, ose me traqet të tjera. Logistically, ajo është problemi më i vogël. Problemi më i madh është shitja. Po ju keni përgjegjësi për shitjen, apo duhet të ai pika e shpërndarjes, dyqani që e ka, duhet ta shesi atë se ndryshe të kërkon më, apo jo? Përgjegjësi kemi të gjithë, se ky është zinxhir. Po. Përgjithësi ka bira Korça që ndajt për prodhim, përgjithësi ka kush e sjell, kush e distribuiton, kush e shet, edhe deri në fund që të vinë në tavolinën e shqiptarëve edhe të gjithë amerikanëve. Po. Ka gjithë korçarëve këtu, doni bira Korça, doni të kujtoni vendlindjen. Urdhë bujrum. Jo vetëm korçarë, gjithë shqiptarë. Po, gjithë shqiptarë. Sepse bira tonë... I thash korçarë më tepër për t'i ndjenë... Për t'i apër atë... Se nga njerë janë të rezervuar. Donald, a ishte kjo një zgjedhje
më shumë biznesi apo dhe një zgjedhje edhe emocionale, edhe patriotike, edhe do të thoja nostalgjike? Shumë pyetje mirë sepse unë besoj, më thënë, si nga sporti që isha që na bajkovi Zoti në Shqipëri, në Korçë, e kupton, na dha një si talent, po me pa punë nuk bëhet. Volebollin kam pasur pasion në zemër dhe prandaj arrita në ato që kam arritur. Dhe Bira Korçën edhe unë besoj që në çdo gjë që bën në jetë, në biznes, në shkollë ose në punë, nëse se ke në zemër, nëse se ke pasion, nuk bëhet, nuk ka mundësinë ta bësh. Mund ta bësh për një vit, 2 vjet, por nuk e realizon dot. Dhe për mua kjo Bira Korça është nostalgjia, është eksperienca, janë traditat, është shteti tonë, është një nga birat më të 1928, e kupton, kemi një histori, tradita dhe eksperienca fantastike. Dhe për mua ajo e para që e pasionit, ashtu si ta sillim të birë tu, që ti mbledhim gjithë shqiptarë bashkë, të pinë një birë që e kanë dëshirë shumë dhe të bëjmë muhabete kësaj me neve. E para është pasioni, e dyta është biznesi, po se ne jemi partner. Edhe kjo nuk është një si për neve një lojë që e kemi sjellur birën, do bëjmë qefe, do ikim. Jo, ne kemi sjellur birën, jemi këtu, do rrim këtu për shumë vite dhe kemi shumë dëshirë që jo vetëm komuniteti shqiptar në Michigan, në Chicago, New York, Florida, por edhe të gjithë amerikanë ta pinë birën tonë dhe historinë tonë, sepse tash njerëzit e dinë Shqipërinë. Shqipëria dhe juve bëni një great job me televizionin tuaj në gjithë Shqipërinë e tërë botën, që njerëzit tash po e shikojnë Shqipërinë një si vend shumë i bukur. Dhe kur e marrin vesh që kemi një birat më të mira nga Evropa, unë them, dhe amerikanët do ta shijojnë birën. Kështu që për neve dhe Jozifi jemi këtu për long term. Po, atëherë për long term ne duam Oktoberfest. Korça Festival në Michigan. Ju, Josif, keni një përvojë pikërisht për importin e pijeve alkolike, po çfarë bën të veçantë birën Korça sipas jush? Sipas me cilësia e birës, çmimi është shumë konkurrent, edhe dëshira jonë që të tregojmë një produkt nga vendi nga ku kemi ardhur, se edhe unë jam nga Pusteci ose Liçenaci, po është 20 km larg nga Korça, edhe neve e njohim Pandën, e njohim Bira Korçën. Patjetër. Po ju tashi njihni edhe tregun amerikan. Si do t'ja prezantonit një amerikani këtë birë që ai njeh 3-4 emra birrash amerikane, pse do pi ai një birë shqiptare që është Pilsen karakteri. Pilsner, blond Pilsner. Blond. Do më thënë birë me blonde. Kur do t'ja prezentojmë ai person që pi atë stil bire, që është Bira Korça blond Pilsner, edhe kur ta provojmë me 2 të 3 të ndryshme bira, unë shpresoj edhe besoj shumë fort që Bira Korça në cilësi edhe në shije është më e mirë se të tjerat, edhe shumë më konkurente në çmim. Do më thënë, kemi të gjithë faktorët, edhe me bashkëpunim shumë të mirë që kemi me prodhuesin, pse mos të dalim mirë. Për shembull, nga ndryshon Bira Korça nga Corona? Pika e parë, mali Moravës, uji Moravës, kemi ujin më të mirë në botë, dhe Bira Korça bëhet me një ujë. Bira Korça ka Elbin, është një nga gjëra më të mirat në botë, që kjo birë është një birë speciale. E treta, Bira Korça ka të njëjtën recipi, të njëjtën ku e ka bërë që në 1928, deri tani për 2 vjet do bëhet 100 vjet, nuk e ka ndryshuar si e bëjnë birën, e kupton? Ajo shija, ajo histori e kësaj birës. Italianët kur erdhën atëherë që e ndërtuan birën Korçën, ata kanë shkuar në gjithë Shqipërinë duke parë ku ta bëjmë një birë shumë të mirë. Pse ata italianët që kanë më shumë eksperiencë neve zgjodhen birën Korçën? Pse? Sa kemi ujin, kemi Elbin, kemi teknikën, dhe presidenti Zoti Irfan që na ka ndihmuar shumë, Isem Belliu që është partneri ton, ka investuar dhe ai shumë në Korçë me teknologjinë, ka marrë aparate nga Çekoslovia. Do të thënë Bira Korça që njerëzit akoma nuk e njohin amerikanët, ka cilësi fantastike më shumë se Heineken ose Modelo që për mendimin tim janë si ujë ngrohtë. Okej, birat meksikane janë si ujë ngrohtë. Nuk janë stërnipi një birë gjermane të bëra në Meksik. Ajo, si histori, dhe më thënë, t'ja shpjegosh, dhe Jozifi tha se, e kupton, t'ja shpjegosh një person amerikan që nuk e njeh Shqipërinë ose Korçën, ti thuash 2-3 gjëra. Kjo birë është 100 vjet.
një recipe, ujë i mirë nga mali, nga elbi, një proces. E kupton, çdo njeri është kurioz. Dhe ai kurioziteti sa ta provoj, barovi.